Mirëmbrëma zotni. Mirëmbrëma. E kam një pyetje për ty. Ça simbolizojnë këto shamijat e kuqe që i ka vendos VV-ja në përkrejt Kosovën? Çfarë mendimi ke te për to? E bot, që ki me menu, këta ketë komunista e, se më me në shkurë, këna këmë për pora në gjithë që këtë pionero, mas shpinë e eko, për të jazës. Ja. Komunista? Ja, ja, se ki qëllu. Jo? Një tjetër opcion. Tani. Mësë është kjo e Shën Valentines, në gjyra e kushe simbolizon dashni. A më nuk me kohë? A ja fest, festohet krejt botën, një veç të na. Po, ashtë kjo? Ja nuk është, asë kjo. Së është asë kjo? E, ta ne gëmë qarë. A më nuk me kohë, po që kjo është pasha shpirë të na zërnon në kohë. Që, ku ti mërthevoj këtë parti tira që kanë hu, me kohë, shlirë, ndash shërë, ndash në përmahon, ndash ka dush, një valon shamija mi shumë, që ta që drejtë që nga përmishë.